Kemi ardhë ke Klajdi, ke mobileri One. Është në Xhafzotaj, pa shku ke katër rrugët e Shijakut. Shikoni pak çfarë ka Klajdi. Ka dyer, ka mobileri të ndryshme. Ndiqni pak çka ka mrena. Është nomi, nomi. Doktor Gjoni, ke Klajdi, pas ka morë trajlët i pas ka mush plot ky. Mobileria Rene, që ndodhet afër katër rrugëve të Xhafzotave, Shijakut. Pra, Plot e kam mush. Shikoni ju ndërtues të pallazeve. Mos shkoni vend e pa vend, po hecni këtu se i keni Gjithë dyra këtu i keni. dyrë me dokumenta, hajde këtu se i kemi çmime të mira. Po Klajdi thotë që ka mobiler shtëpi nga aja ke zheja, më që ju mos keni stres fare thotë. Se ka arkitekt ky më gjono? Leni e çelsat me arkitekt me të gjitha. O Po, doktor për vetë Gjoni, këtu i kam ba. ka arkitekt ky? Kam me fakte. O pronar, hajde këtu. Hajde pronar këtu. Na Hajde. shpjego pak pronar. Erdhi pronari moll. Si ne, ke mobileria ne ka disa vite eksperiencë dhe ne marrim shtëpit, na dorëzojnë zotrit çelësat dhe ne e marrim e mobilojmë shumë brenda një muaji. Në kohë çdo lloj rekordi. Vallahi jeni boba me dokumenta. He? Kompleton bufen nga fillimi deri në fund. Ti tregoj çik dyrët e doktor Gjoni. Tregoj të gjitha. Shikoni pak, shifni. Ej, me arkitekt, si të doni ju shpinë tuaj. Shikoni, shikoni, lloj, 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 lloj gjoje. Lloj, lloj, shishe, shishe. Ka ardhë trajli moll, trajli me dyrë. Super, super, pa, plot, plot, plot. Bo, bo, doktor Gjoni, Ka të dy katet, jam është katër. njëna më të mirë se tjetra. Bo, doktor Gjoni, s'pas ka fund. Plot për të mobileri Rene i gjeni të gjitha. Unë këtu i kam marrë për vete. Kati dy pastaj është plot me divane. Nuk po hopim ka dytë mo. Nuk po hopim ka dytë mo, se nuk i dilet këtu Gjono. Doktor Gjoni, Vinë ta vizitojnë nga afër doktor. kush don me ble dyrë? Ja. Nomi, nomi, nomi. Apo kënde, tavolina, që të doj zemra ju, ke Klajdi Xhafzotaj, pa shku ke katër rrugë të Shijakut. Doktor Gjoni, Fale doktor Afrim. Telefonoj Klajdin, e, mobileri Rene. se mos na telefinonin, se mos na merrin telefonere, se si jemi ne për këtë punë. Po Klajdin pronarin e kemi shok, e kemi borazer. E kemi borazer me dokumenta. Këto njerëzit se këto janë gjithë shitme këto. Zëvallajne. Porositme. Zëvallajne. Po, e bles ta japim me provë, nesër vazhdojmë. Që thot kjo me doktor Gjoni? I ka shit zotëria. I Jo, ka shit këto janë gjitha magazin. porosit, ne nuk është se ne këtu gjithë gatshme dhe po, ne këtu ka vetëm porosit. Se s'ka rruçku duçku këtu, ë? Ku ka këto vllai, ne gjitha shitme. S'ka rruçku duçku, ti që je ndërtues, hajde këto. Nja, shifi qikte, shife. Këtu re, këtu ke ky. Mos kap doktor Gjoni, po kapë këte. Ky magazion. Doktor Gjoni ke për prona. Ja për shit prona. Jeni të mrekullueshëm. Jeni pronat ke ne. Ju përshëndesim. Më të mirat sot për sot. Kompletim nga fillimi deri në fund. Ciao gjithëve, ju përshëndesim.